Pra, po flasim për një filtr, prokuror, gjyqtar paraprak, gjyqtar në gjykatën e apelit i cili kalon, dhe në fund gjykata supreme thotë që pajisja të cilën është nxënë vetur nuk është armë sipas ligjit të Kosovës. Vendosja e masave jo proporcionale dhe jo të domosdoshme në rastin konkret tregon që sistemi i drejtësisë ka dështuar në këtë rast. Po du më u kthy prapë te çështja e Kosovës dhe po du më pyet prapë për standardet, pra. E kemi pas 2 muajt e fundit një anën prej rasteve të mëdha që është portretizuar publik, janë arrestuar 16 qytetarë serb në afërsi të Gjakovës dhe të Prizrenit, dhe në fund gjithë janë lënë të lirë. Kemi diskutuar shumë se si sistemi i drejtësisë ka kisha me thonë pre e politikës, për shkak se ka caktuar paraburgim për njerëzit për shkak se i kanë nxënë me një sopat. Në fakt, ne jemi shumë kujdesshëm kur flasim për vendimet e gjyqësorit, sepse kërkojmë me rujt. Po flasim për shkak se kemi një vendim të gjykatës supreme, i cili në fund thotë. Po, patjetër, e kuptoj. Dhe ka qenë një rast që ndoshta duhet me reflektu këtë sistemi i drejtësisë, që asnjëherë nuk duhet me ra prej e kurfar paragjykimi të rasteve për ma tepër mos me marrë vendime diskriminuese. Unë mendoj që një prej temave që u diskutuan në takim me Këshillin Gjyqësor dhe Këshillin Prokuror nga ana ime, ka qenë pikërisht fakti që veprimet në procedurën penale shpeshherë dallojnë varësisht kanë përballë gjyqtarët dhe prokurorët. Dhe kjo për mua është e papranueshme u shpreh tjetër edhe për vetë gjykatën edhe për vetë prokurorinë. Dhe natyrshëm duhet me marrë masa që këto raste mos u përsërit. Përndryshe, prokuroria edhe organet tjera të sigurisë dhe drejtësisë i kanë në dorë të gjitha mekanizmat ligjore, por duhet i përdorin me kujdes deri në një masë që është proporcionale dhe e domosdoshme e jo të vendosin mbi kritere që mund të jenë nacionaliteti, etnia e nisëm bisedën me veriun dhe thërëm për kredibilitet në institucione dhe në elemente tjera, po çka mi thonë qytetarit kur është nxënë me një sopat, është qunë seancë gjyqësore, ju ka caktuar 30 ditë paraburgim. Ju ka caktuar 30 ditë paraburgim edhe prej gjykatës së apelit dhe në fund gjykata supreme. Pra, po flasim për një filtr, prokuror, gjyqtar paraprak, gjyqtar në gjykatën e apelit i cili kalon, dhe në fund gjykata supreme thotë që pajisja të cilën është nxënë vetur nuk është armë sipas ligjit të Kosovës. Unë konsideroj që kjo çështje thash duhet me pas reflektim të vetë sistemi i drejtësisë, sepse nuk është rasti izolum, nuk është që ndodh vetëm në këtë rast. Po ndoshta raste tjera nuk vrehen, nuk janë shumë publike dhe na nuk i dim, por që si shqetësim i ngritur dhe si dukuri që mund të ndodhë në sistemin tonë në drejtësi patjetër kërkon masa urgjente me evitu. Nga se paraqet filtri kontrolës nga gjykata supreme është e fundit. Dhe çka nëse edhe kjo dështon, mirë që nuk ka dështu, ka qenë një shembull. Për problem apeli. Ka qenë një shembull jashtëzakonshëm, por që apeli sa duket edhe nga vetë gjykata supreme shpeshherë vrehet që as qelshohen në shurtim të pretendimeve ankimore, fakteve tjera. Kanë kriju një shablon të vendimarrjes, gjë që është problem. Ne kemi diskutuar dhe çështjen e vendimarrjes, ajo që quhet ping-pong, kur vendimet kthehen vetëm sa për të kthy, ai të le ta kryjnë punën ai tjetri. Kjo masanej e cënon vetë integritetin e gjykatës edhe të gjyqtarit dhe është problem. Na duhet me punu shumë të gjithër, veçanërisht sistemi i drejtësisë me e rujt atë integritet edhe me rujt besueshmërinë e publik. Unë mendoj që kjo situatë që ju po e përmendni me qytetarët e arrestuar të komunitetit serb dhe vendosja e masave jo proporcionale dhe jo të domosdoshme në rastin konkret tregon që sistemi i drejtësisë ka dështuar në këtë rast. Mirë që nuk ka dështuar edhe gjykata supreme, sepse skandali kishte me qenë vërtet i madh. Po shkaktari, është presioni i politikës? Ajo statuset në Facebook? Mendoj që janë kombinimi të gjithave. Janë vetë fryma e diskursit publik në cilën sad diskutohet e komentohet edhe në rrjetet sociale, edhe në mediume, edhe në jetën politike, edhe në jetën publike.